E mora penën, xhepit e fsheha. Një ndjenjë, një fjalë me të ta shkruaja. Nuk isha boj. As flet nuk gjeta. Nga frika e botës, stepesha e vuaja. Me petale lulesh, bile kur shkrova. Veç dielli më pa, e qeshte në nësë. Kur era fryu, petalet do të s'mblodha. Vargu tret, e s'mbeti asgjë. Mbi baltën e njom ca gërma formova. Në natën e erët, ku s'kishte asën. Si çupolin agimit vrapova, fshirishin fjalët nga veseran. Një basm të bardh në nësja mora. Ngelur nga këmishat që nëna i qepte, ngjyrat e jetës nga gjaku i vodha, dhe fshehur pas librave i mora me vete. Një ëndër me ngut në të shpejt e thurra, të duke si vull, si një firmë e shkruar, poshtë në të majt, kur një zemër vura, si një letër ajo gris, fiks në të mbaruar. Shkrova në pemë, në gur e në rër. Në bangat e shkollës, shpesh zgarravita. Fjalët si lumenj nga shpirti më rridhnin, më shumë forcë mora, besimin tim rrita. S'më ndalën stuhit, as krahët e ftohta, të mbillja shpirt ku rënkonte fryma, si bari mbi shkëmbë që jeta e ngjis. Sot më fletë vargu, sy i lber me ngjyra. Margarita Llapushi Zanelli.